Sona mes të cilve një gazetar dhe një vajzë 9-vjeçare kanë mbetur të vrarë në Shtetet e Bashkuara pasi janë qelluar me armëzjarrin në Orlando të Floridës. Gazetari, I cili punonte për kanalin televiziv Spectrum News 13 dhe një kolegu I tij kishin shkuar në një vend ngjarje për të raportuar për një grua të gjetur të vrarë në një automjet. Në atë moment, autori I vrasjes së gruas është shfaqur sërish dhe ka hapur zjarr ndaj tyre, duke lënë të vdekur njërin nga reporterët dhe plagosur tjetrin. Më pas, I dyshuari, vetëm 19 vjeç, ka hyrë në një shtëpi aty pranë dhe ka qelluar me armëzjarrin një tjetër grua dhe vajzën e saj 9 vjeç. Kjo e fundit humbi jetën më njëherë, ndërsa e ëma ndodhet në spital në gjendje kritike për jetën. Televizioni Spectrum News 13 I identifikoi gazetarët si 24-vjeçarin Dylan Lyons viktima dhe Jesse Walden I plagosuri. Ndërkohë, dyshuari rezulton shtetasi amerikan Keith Moses, I cili pas arrestimit ka refuzuar të bashkëpunojë me hetuesit.